Ashtu si që thatë edhe ju, mbram vonë qeveria ka sjell një pakot vendimeve, rjedhojët cileve vendime janë marë aktivitete në teren sot në Kumanov. Neve sot jemi në Kumanov, bashkëpunim me pushtetin lokal, në mënyrë urgjente po mundohemi të fillojmë të zbatojmë vendimet e qeverisë cilët janë sjell mbram. Gjithsesi, përveç pakës gjarë vendimeve, do të potencoja dhe do të mundohem të kategorizoj në disa grupe vendimet cilët kanë bëjnë me populatën civile dhe me damet që janë bë pas këti incidenti, do të thosha tragjik, në lagjën e Trimave në Kumanov. Gjithë e dim se ka familje pa kulm mbi kokë, pa ushqim dhe pa veshmbathje. Do të fillohet prej këti momenti, qeveria pas evidentimit listës, do të thotë është formu komision, janë formu dy komisione, njëri komision vetëm se është tash në teren, pas evidentimit gjithë atyre familjeve dhe shtëpive në për të cilat nuk mund të banohet, gjithë ajo listë e këtyre njerëzve, personave dhe shtëpive, krye familjarëve të tyre, do të kompenzohen me vendim të qeverisë në vlerë prej 100.000 denarëve. Në qoftë se arrim të kompletojmë listën sot, pagesa do të bëhet qysh ditën e nesërme. Kjo është njëri prej vendimeve cilin e konsiderojmë urgjent. Vendim tjetër i qeverisë është që gjithashtu të formohet një komision i cili do të bëjë vlerësimin e dëmeve, të objekteve, të patundshmërive, të veturave dhe gjitha dëmeve tjera cilët janë bërë në këtë lagje. Qeveria do të mbulon gjitha shpenzimet, në kuptohet të rindërtimin e shtëpive të pronareve dhe gjitha dëmet tjera. Ky komision ka afat 7 ditë të përfundoj me vlerësimin, të i propozoj qeverisë që të vazhdohet më tutje në një afat sa më të shkur të bëhet rindërtimi dhe sanimi gjitha atyre dëmeve cilë është bërë pas incidentit. Në ndërkohë, familjet cilët nuk kanë strehim, gjithashtu me vendim të qeverisë, do të kompenzohen gjitha harxhimet e qiras dhe harxhimet tjera. Ne jemi këtu për t'i orientu dhe për t'ju gjetë strehim gjitha tyre që nuk kanë strehim, disa kanë gjetë prej tyre, disa nuk kanë gjetë strehim. Me gjitha të do të komunikojmë sot dhe do të ndalim ndim edhe në këtë segment. Këto janë pak a shumë tre grupet e vendimeve mes vendimeve tjera. Gjithashtu do të ketë aktivitete të kategorive të ndryshme në teren. Dëshiroj të informoj opinionin e Kumanovës, se në ditët në vijim, në bashkëpunim gjithmonë, gjitha këto që ka i thash, në bashkëpunim me pushtetin lokal, mos të haroj ceki se gjitha komisionet janë të përziera. Komisioni që i ceka më lartë ka përfaqësues të qeverisë, të pushtetit lokal, banor të lagjeve dhe institucionet tjera kompetente. Në ditët në vazhdim, do të punohet intenzivisht në teren, për këtë dëshiroj të informoj gjithashtu opinionin se ne qysh dje kemi komuniku me kompaninë EVN për sanimin e gjitha pengesave sa i përket furnizimit me rrymë elektrike. Sa i kena informacionet vetëm po punohet në teren, do të ndërmirën iniciativa për sigurim të ujit pishëm për gjithë banorët e lagjeve, sanimin e defekteve eventuale. Do të bëhet pastrimi fillimisht i objekteve publike, rrugve, pastaj do të vazhdohet me pastrimin e gjitha atyre mbeturinave cilët janë lagje. Në ndërkohë do të pasoj dezinfektimi i lagjes me iniciativë të institucioneve, gjithsesi Ministrisë së Shëndetësisë, do të bëhet pra dezinfektimi i lagjes që të parandalojmë për ndonjë përhapje të ndonjë smundje eventuale. Qeveria dhe komuna e Kumanovës në këtë rast do të angazhojnë të gjitha kompanitë shtetërore që të kyçen, pa dashur të numëroj se cila do të jenë, se janë të shumta, gjitha kapacitetet që janë do të angazhohen që sa më shpejt të pastrohet tereni dhe të mund të kthehet jeta normale në këtë lagj. Do të shfrytëzoja rastin të apeloj te populata që gjitha informacionet t'i marrin me kujdes,
marrin informacione nga burime të konfirmuara. Jemi dëshmitar se disa mediume, disa, po potencoj disa prej mediumeve, po shpërndajnë lloj-lloj dezinformatash në rrjetet sociale. Kujtoj se nuk është momenti i vizitave, nuk është momenti i fotografive, nuk është momenti i Facebookut apo i selfieve në këtë lagje. Gjendja është kritike dhe tragjike, duhet të ndihmohet qytetarëve deri në kthimin e jetës normale në këtë lagje. Do të falënderoj gjithë ato mediume që gjatë gjithë kësaj kohe kanë raportuar drejt për situatën ashtu si që është. Ne jemi prej fillimit, kemi deklaruar se jemi prezent në format të ndryshme me popullatën civile. Ajo që na intereson për momentin është kryesisht popullata civile të kthejmë gjendjen normale sa më shpejt në këtë lagje.